Kryeministri i vendit Sali Berisha i ka dhënë një rëndësi etike për sigurinë kombëtare të dhënave të Institutit të Gjeoshkencës. Shefi qeverisë bëri këto komente gjatë inaugurimit të rikonstruksionit të këtij instituti, një investim prej 75 milion lekësh, ku premtoi se qeveria do të mbështesë projektet dhe kërkimin shkencor. Ky institut është një rëndësi e jashtëzakonshme për vendin. Në radhë parë, ky institut është një rëndësi e madhe për sigurinë kombëtare dhe emergjencën. Çdo emergjencë është çështje e sigurisë kombëtare. Dhe të dhënat e këtij instituti në këtë aspekt janë të një rëndësi etike për parashikimin, për trajtimin, për menaxhimin e tyre. Shefi ekzekutivit kërkoi që Instituti i Gjeoshkencës të jetë tempulli i studimeve më serioze në fushën e gjeoshkencës, duke sugjeruar hapjen ndaj të gjithë studiuesve brenda dhe jashtë universitetit. Për këtë qëllim, shefi i qeverisë premtoi uljen e burokracive për nxitjen e studimit shkencor në universitetet shqiptare. Do të bëjmë gjithçka të thjeshtojmë burokracinë në kërkimin shkencor, ta nxisim atë në maksimum të mundshëm. Unë ju garantoj, zotë rektor, se qeveria shumë shpejt do të shqyrtoj normat e orëve të mësimit të universitet dhe do t'i reduktoj ato në mënyrë që pedagogët, asistentët, punojësit të tjerë të kenë kohë mjaftueshme për kërkime shkencore. Kreu i qeverisë kërkoi publikimin online të dhënave të institutit në mënyrë që qytetarët të kenë informacion sa më të plotë. Ndërkohë, rikonstruksioni godinës së Institutit të Gjeoshkencës, energjisë, ujit dhe mjedisit të Universitetit Politeknik kapin vlerën e rreth 75 milion lekëve, financuar nga qeveria shqiptare, ndërsa në total gjatë viteve të fundit janë investuar në infrastrukturë, teknologji rreth 400 milion lekë. Të dhënat e këtij instituti kanë të bëjnë me vlerësimin e potencialeve natyrore energjetike, studimin e ndryshimeve klimatike dhe ujore, si dhe të impakteve të tyre ekonomiko-shoqërore.